Për që ma bën kojshia që tohën, kur met si kom shti. Hej, hej. E prish krejt mahallën. Që e prish krejt mahallën. A flas unë, a s'flas me babën tem, është problemi jemi. E a se a, po thu që mujnë me ardhë njerëz të huj kneja? Pa i ma tharqin të huj, ka katuni boll, pse? U dreqit hang ty, ha? Po, dreqi m'hang, dreqi m'hang. Po, qyre veten, që gjysh ki met. Valla m'doket arab koka, se paska diçka në kry të pështjellët, këqyre. O, djalë, po po rahatohesh pa. Valla bac, kërë qysh më rahatu më që të farë, kam kryqi. Që po mërë dhe me nejtë? Që po më me kuptu, unë, ky po thotë që kom hup, kom hup, po nuk pe di ku kom hup. Po ani de, kallzoj që o te na. Jo, baresh, unë me kuptu e kuptoj, po me fol nuk di. Ta, ta e. Hej, ua majmun, qikën teme po do me marra. Fustanin që ta solla mbrëma, a se veshë. O, hajde qika O, jeme, bop, bra. ta puna kofën. Halo, s'kem hangër mëngjes, po kofën ki qef. E, të lumshin durt. Para buke, ki qef kofën me pi. Edhe tash moti ma i mirë. Hajde ulu qika jeme. Ah, bof mirë, bof. Hajde bra qika jeme se ti je rrit në këtë vend. I din adetet tona, je konë edhe jashtë bile. Edhe atje diçka ke mësu, po. Nuk i din gjitha. Jo, bab, s'i di. A e din sa vështirë e kom. Me dhonë qikë. Me dhonë qikë, ani me qenë ai i huj, arab. Valla, jo, hiq se hiq, jo. Jo, bre bab, ai po ka qef se unë jo, nuk o të më interesuaj, as pak. More, ai po ka qef. Qef i ti. Qika jeme, po dëshë me më qu në spital, me minu atje stenda, bypassa. U, Vallaj, bab, u, bab. Nuk muj me Larg qëndrue me Jo, dhonë. jo, bre, Me bab, dhonë mos fol qikën kështu, teme. bab, jo, bre, qysh ki qef ti, unë qashtu kom ja bo. Qysh ki qef ti, qysh thush ti, unë qashtu kom ja bo. Het, lumt goja qika jem. Ai, mas pari, nuk i din zakonet tona. Nuk din me ta dhonë dorën. Mandej me hi te ai, nuk e lun bëthën prej venit me u qua. Ai E po me bo me marë, e me dal dikun me pa. Ai s'din jo se jo. Hy unë të burrat, ai jyrësh të gratë. Po jo, bre, bab, se zakonet i mëson, ai për një minut. I mëson? Po, zakonet s'mëson, s'o që atë zërë babi që don. Çka the? Jo, Se jo, s'njeva mirë. jo, sen tash, po kur kem për zakone, sen tash, që shtu është ti, bab? Jo, diçka the, qika jeme. Jo, Mu jo. mu do këte, the diçka. Jo, sen, bab, tash, jo, veç për zakone që kem të folje, zakonet me i dash, me i mësu, i mëson njeri, shumë shpejt. I mëson prej teja. Veç hajgare po bëj, Me bab, jo. t'hup, nuk muj, bre. Jo, bab, veç aj po ka qef. babë, që ky Besnik Pezi, ja. Sa e ti shka po don? A mujt? Po, po. Bac, a mujte? Po, more, si je? Si je? A je mirë? Baresh, si je? A mujte, shka luve, a lodhe, qa bon ta? Po, mos e prek, bre. Po, ka, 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 sa pas ke gjithë po më duket. Bac, a mujte ti? Qysh kalove? Qysh po kalon këtë katun? Mirë, bre. Qështu bac, marum tu pi kafe, pi kafe aty ka dhatë kafe në ditë, s'po ka punë, marum. Qa bot, ku është ai, ai dreqi, ai sheiki? Kush, në gjumë more më duket? Po a? Po. Vallahi, vesa, vesa të nxonë, po të kallzoj. Ma mirë mos le del jashtë ai. Që më ka bo e mu me një farë deve, zoti hajre boft. Ma ka parku, parku deven në trotuar. As po shtyhet, as po ngrehet. Po shoh zotin po. Po shtyje bre, shtyje. Po nuk po shtyhet e bac. Provova të shty deve nuk shtyke, se nuk ishte me një gung, po ishte me, me dy gunga. Aha. Të mëdhaja, kësi deve e ronit, kësi kokëfort, nuk po shtyhet. E kur u munova me shty, u nalë edhe më këqyri në sy, kishe a din me demek, dhe ke me thonë veç jem katun t'juvin që të se ndryshe kishëm folën në ti. Devja! Pse, qysh të folke devja, a? Ja bre bareshe, e s'folke devja, po a din që është më deke që po do me thonë. Ku është ai pisi, ai qeni? Kërshia? Po jo për këtë mutin, për këtë mutin tjetër po thon, për këtë arabin. Ku është? Po të thashë në gjumë. Po a? Po. A ne? A të shkoj ta thirri? Jo, be jas, po vi kur xhabari haj thash, kalova këne ka dyrt e juva, thash na ulna pak. Thash ti shë, çka po bën ja, ç'po po kalon ja. Baresh. Mirë, mirë, çto. Me të pa piçat kafën e ti. Vallai po. Kërkon s'po të nxon këne as, as me dele, as me dhena, as me kurgjë hiç. Po të arrestu ti bënë me çum sa t'jen. Vas ma bë hallall, po guma pe mishe, ka t'ja jepsh. Po. Dash me ratu që qik, nga që po them. Ma jep mund vështre. Ti e din aty, s'po të s'po të përzin, ti e din, ti e din. Mo, kjo Po, dhe a- A, a, me arabin, në arabi, qysh dush, ti s'po përzina, po ti a s'po je- përzina. Ti ja nuk je... Ja, baresh, po, E, pa dole, ka dole, për që zgjedhë për drejtë që bre hongë, the, se, se, se s'po ftaf ka, kur s'po ftaf ka. Oh, oh, Po mos u nxeh Besnik Besi, unë kom menu që je Prishtinës më? A ba, qatë një dhe një mundje ti urke. Ta qes. Qëtë marrë mundje. Po, çfarë e pin? Tamel. Hajde bot. Pa që më kalën ti. E që ka të farë që e vë kurot po Atë kom thonë, atë kom thonë. Qa më më ke thonë? O, qysh, more e qet tokën e babës në shitje ti, qysh? O kom e qitë, edhe kom e shitë krejt, edhe krejt që ato pare kom ja dhonë bareshës. O, zoti të vroftë ty. Ku me jetu une? Ku? Edhe ty kom e të martu. Që që atje në strelc, nështë të merr dikush e tak, që atje ta, ta shkon hujnë ty. O, pjas, o, pjes, se sheiki ka me marrë ato. Pjas, kup! Ani le të merr, po një ditë kom me marrë aj, një ditë kom me marrë une. Nuk e kom dert hiç unë atë punë, se unë e du, nuk e di çka do me thonë, ku të dojsh dikon nuk qyrë, kur, kur gjë tjetë. Unë shumë se pa ta do ty, sakis nuk e lo, se të më shëj. O, pjes! O, të lësho, po lëshon ti. A po do me shku te baresha? O, sonte kom me shku, sonte kom me shku se ato e du ma shumë se ty. O, qka u konë fjala e fundit e babës, o, pis! Fjala e fundit e babës u konë, që ban, moma shkallën e jetu ma mojtë mirë se për zona. O, shkallë ty! Fjala e fundit e babës u konë, kqyre dudën sa t'jesh gjallë. O, baba nuk e ka njoft bareshën, se me ka njoft baba qëtë bareshën. Edhe ai kish thonë babë nga masoj, edhe për vetë i kish qumë, se te i kish lypë. Zoti të vraftë, ha? Pis, bre! Që tash nuk shkoj te baresha. Se ti, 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 1000 vjet ki me rrnu. Po e vërtet, 1000 vjet qëtu ku me rrnu, kom kryq ku me nejt. Bre, pis, ec! Ec! Ec, thash! Qëre? Ka të në orë ka. Me shtikla është ardhë në livadh, mi rujt lopët. Hop! Ja, për që ka që si dashnije, si të vllaut, s'kisha besu. Veç dore mi a prek baresha, kjo në gjendje me dek. Që edhe flokt minuke, motrës të vet, që i na rrit bashk. S'kam qare, pa bo diçka. Do të me shku te falltorja, me bo magji, bareshës e mi a dhonë të poshtëzën. Ose dy sene i kam, ose mu bo seksi une e me pranu sheikin, ose me i bo mëgji bareshës. Veç po m'doket, po du mu bo seksi. Që, edhe m'bogla pas na shkel. Hey mama. Që nej, bre, që nej, që, qëtu, qëtu. Ah. More, shuni, shuni, se, po më duket, erdh, erdh kë, erdh kë arabi. Po vjen. Çika jeme. Po është mirë me ia përkthy krejt ka të foli unë. Po, po, nuk di arabisht. Valla bacë veç mi folë se Shqipnis, nuk, nuk po di që më marrë vesh me ta. S'jana kryn punë. Po di, valla. Besnik, Besnik, po hajti me telefonin tonë, bënja. Selam aleikum. Aleikum selam. Bacë po nxjerr telefonin se s'po kena që më marrë vesh me ta, pasha zotin. Hajtë fol. Mas pari e vete, pse ardhë këtu te na dhe, pse ardhë në dyqan? Pse ardhë në dyqan, a? لماذا أتيت إلى هنا وما الذي تبحث عنه في بلدنا؟ Eh. Hele Qa po na thot mëre, qa po na thot mëre? Hajtë këqyru. Qa po qa ka lyp mëre? Shu, nga, shu bat. Une po du me marr bareshen per gru e me ba shume beba. Më të bo që tash bac. A, ja kojta nonën u bo muti që tash. Përktheja që t'fjalë, bro. Fal. Shiko, Shiko. është mirë me dit se për me marrë qikën teme, ma të pari duhet me qenë shqiptar. Ha? Së dyti, Traditat. nëse nuk është shqiptar, atëherë duhet me dit. Traditat tona, zakonet tona, qysh vjen njeri në shpi, qysh del, Qysh me mjell, qysh me korr. Qysh Kej me shkon. ditë, o. Mhm. qysh i run delet. Qysh run dele, qysh me mjell. Kej ta shkruaj në këtë bac. Po, po. Ani, من الجيد أن نعرف لماذا أتيت إلى هنا وما الذي تبحث عنه في بلدنا وما هو سبب وجودك هنا. Bëvjen. Qa po na thot mëre? Sa pare duhet me pagu per me i mësu keto tradita. 2000 euro. Ne? 20, 20, pa që s'ki 20 shnosh. jo marrë 20. O Besnik Besi, lypja paret me këtina, ti him sharë, alo se ka pagu من fjetjen. الجيد أن نعرف Jo më qatë me fjalët mia. Sa di arabisht ja. Po më qysh po s'm ka me fol më ti. Lahmale. Lahmale, lahvile, lah lahbati, lahlela. E le. Lahhala mali. 2000 euro. Atë mur vesh, a? O. Kejt, lahkalama. Be, be. Lahhala, lahhala. Lahhala, lahhala. U, be. Lah lahhala. La la. La male lila. Le. القادم الكولدين والجاددين. Ah, la ma, la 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 la. Na bast. Ah, që si dhondre. Kësys ma kanë po më atja, bravo bast, që si dhondre na vynë që të ndeqan, që si dhondre na vynë që të në katën. Kadal, kadal. Qysh, ky po do mu martu me m'pas gru mu, e te m'ja mësu traditat. La khala? E kush më mësu e, e, e baresh? Po Le të mundohet oj qik me i mësu e, traditat. E, mundohet, mundohet edhe kur s'mundet atëherë e len krejt. Ani, le të munohet pra. La khala, la khala, la mbela bila, la ma lale. القادم من العربية. Hes, mëre hes, mos më shërdhati mu hes. Hes për para. Baresh, mi e kena lëshu sharën, a? Qështu, veç e ja luna forën, a kishe pa po kuptën. Qu Ani. bath e mirë po puna, shuj, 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 shuj bath. Moj që tu, moj që tu, shkojna në shitore, blejmë në të nejsen edhe lujmë nejsen, a kuptu? Ah, Hec, hec, qëre? Përqindjen në fund muj dua, po kuptën? Po, Po sha zotin në rrugë e vogël, pas peshe edhe vet. Me 500 euro rrugë, ça me bo? po, po tjeti, Mos na qellu se si shaika që të më nxjerr, më nxjerr na muj nuk Qes na po hoj, shuj, tjeti shuj. krejt. Posh zotin na. Po, As me qovin ja. Që tre muj nuk u po një që si 100 që të verdhë të kapt. Maru, më nalë një njeri, shtë na 5 në një pres, shtë na 5, pish ka 5 euro. hajde djalë. Hajde më cënë këtë talite për dresi bre hongët. E. që këtë farë që vërkurot po mi kesh, tha nana barë, tha koj diçka o me tonë vete. E nal bardho e ko e diçka o me të vete, o o po e do e limon, bjeshko si mi jete. E pasha bojë se një në bjeshko zujnë gjitha, Oj, ka shike, ka ka bo si bëgë, të hongë shaloqkën. Ec bre katunari njëherë, a s'ke pa kur femëna? Hajt boju. O, tu ngatë këshi? O, tu ngatë këshike. Qa ki more, qka u quve, po ti gjithë rrin ulë që atë? O, qum, u qum këshike, u qut jo. Ue, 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 ue. Ui, pa e mirë, ko ke bo ka ja kem sy kështu ej. A po të pëlqej, po? O, kush nuk të pëlqen ty, ju thaft shpirt, ju thaft, në past shpirt. Kush nuk të sheh ty, syt ju thafshin, në past sy. Më ke fol pak si Shekspiri i mahallës të poshtme. A po, po, pak si Shekspiri fola, valla. Pa e mirë je, bre, shumë je e mirë. A po, bre, kojshi, faleminderit. O, je, je si me yllin ballë je, je si hana, si dielli, si qielli, si toka. Faleminderit shumë, kojshi. S'ka më të mirë se ti. Veç në kofta i nalt. Hana, yjet. Boll bre kojshi, boll, mos ma cusllat ma shumë allahile se dhe ti e zgate shumë. He, he, qka je po cit kështu, ka, ka ja kem sy? E, valla kojshi, ju jeni mësu me m'pa mu si baresh, si qike keqe, shpianike, hala s'i kum qitu në asetet e mija se trunin kam me jau lu. Pa i pasha zotën, u dashtë bre me qitë këto asete, pak ma herët e këshike. Pse po thu që jam vonë kojshia? A jo, jo, vonë nuk je vonë, a të thonë ma mirë vonë se kur, po edhe tomli, të nejt, të nejt, bëhet kos. Dikush, dikush des për kos, kojshi. Po bre, po, po, dikush, dikush lyp tomël edhe tomël gjen, a pe din. Ndash tomël e ndash kos, kojshi. Rrafsh që një orë je tu ma sjell. E, po, veç, a din qka, a, a bë më të vetë edhe diçka. Fol, fol, hajt, hajt, se këtë kohën ma hupe. Veç një natë. Qka? Një natë, mu bo e jemja, një dele ta fali. A di qka kojshi, eshi, eshin e vet. Shko sillju naj plake që aty përreth, e i mu lem rahat. Paj po dhe po, paj, eshi, eshin dhe, për që të po të këqyri ty, se ty be që aty, një moshe jim. Oj Fatimja Muhametit, çelmi dyrt e xhenetit. Në komandën time. Hajde, moje la kala la dora. La la. Ta je, me kote. Hajde. E ka të me shku, bre. Po, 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 tut, na. Hec, po së tut. Hec, që të mollën. Hec, që kena me ushtru djallin. Ka orë për Arabis, nuk dhe me gjunë shej. S'din lavoshkën me kop, që që ka kop shtrem? Hajde, që nësh, që s'trok në mollë, trok në ballë, që kena me bo. Dhe që jam mollën, bes. Hajde, a je gotë ti? Qa është që? Ja, ja pasha zoti si ka din. La kala balala. Nuk je ka din. Që nuk je kejt, kejt, kejt keq, ashtu mirë jetë, porën, ngëm. La koncentrire. Mos të të bërë, mos të të bërë që banë, që që së rrok, në mollë, në bollë, ka me të rrok, s'ka lidhe. Bërë është mirë puna një herë. Jo, nuk tu të timi. Start! Ja. La kala! Ele, ele. Le mos të të se nuk të rrok, jo. Mirë je, mirë je, qështu vazhdo. Kelala! Ja, më plasë bre, dreqi bre të hongë, bre, dreqi bre të hongë. Bire dhe shtu që. Kala! Baresh, nuk kena kesh 300 euro dhe që tash, nuk kena kesh. Në orë për në të ka punë në të në të myrë krejt, unë anin fart. Jo, jo, jo. Po hajde, se s'ka lidhje, se sa s'na vim për të lashë, për na bën katën me të fart dele. Jam jam rrit me limin, jo. Mos, Amin, amin. Ti moj, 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 Shkolla! Toyota. No, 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 Toyota. Shkolla! Toyota. No, Toyota. Shkolla! Ah, good. Good, good. Treni! Eh, termokos. No, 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 termokos. Treni! Quf, quf. Termokos. No, termokos. Treni! Ha? Good. Good. Pulat e Petritit. Ha? Pulat e Petritit. Bravo, vllajem, bravo. Panathinaikos. No, no, Panathinaikos. Pulat e Petritit. Panathinaikos. No, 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 no. Pulat e Petritit. Good, good. Good, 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 good. Bravo, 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 shumë mirë, shumë mirë, shumë shumë mirë. Shumë mirë, bravo, bravo, bravo. Bravo, vllajem, bravo, bravo, vllajem. Faleminderit baca Jeton që ardhë prej Mynheni me na nderu musafirin tonë me ja mësu pak sharkin. Baresh, ty të rritnera, po unë e hatri babës tonë, jo pej Mynheni, po pej fundit botës vi me ja maru qefin këtij edhe ty. Faleminderit Jeton. Edhe pas kem këtë musafir, i cili ardhë me na nderu, nera ju rrit. Faleminderit shumë. Provon pak, a? Që të se pjesë e mësoj? A? Që i pas ka talent edhe për muzikë. Po, po. Në kaleve! Ej! Ka dole, ka dole. Rang, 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 Ma me rang, po. rang, rang. Te pengojnë këto, në ashtë Rang. pak. Jo, mirë, mirë, ka mundësi. unë. Kajtoni që e kanë kry. Rang. Po. Ja, ja. Rang, rang. Që, po e mi, me lula është kjo, me lula ka mrena. Lese mirë, vëllë. Lese mirë, vëllë. Mashallah, Rang, rang, dararang, dararang, Sube, a, jo, jo, s'po. S'po dhe. dararang. Ej, Së ka den, së ka den. rangarang, rangarang. Ja! Rang, rang. Po le gjermanisht, po le gjermanisht, është ta Ka merr s'ko vesh. vajta, vajta shpilet, vajta. Langsam, langsam, rang, Nuk është, nuk është, nuk është dararang. nivel, nuk është nivel. Dararang, dararang. Good. Good, mësu. Vlla, dreqi bre mos hong të. A, a, bre, a, bre të lumshin durt, bre, a, bre, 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 djallë, bre, shë, bre, që më nxëdhe me më nxjerr prej krize këtë muj. Vllai Bareshës ka më ta mësu vollën popullore, vollën e Rogovës. Pa vollën popullore nuk ki pse vjen. Ja, kjo s'merr vesh. Te losh, te losh, te losh, dina më bo me të ku, ku, non. عزيزتي لماذا أتيت إلى هنا؟ وماذا تبحثين عنه؟ E, e. No, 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 no. Ja, përshe. No, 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 no. No, no. Qyre djallin, bre, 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 dreqi mos hong. No, yes, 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 yes. Eh, yes, yes. Yes, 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 Yeah, yes, yes. good. Yes, good. Qashtu, qashtu. Good. No, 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 jo, no, bre, no. oh, jo, No. no, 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 No. good, no good, no good. Yes, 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 yes. Good. Yes, yes, Good. yes, yes, yes. Good. Good, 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 Good. good, good, good. Ah, valloj, dëna me dalë pe krizës. Opa. Good, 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 good. Good, good. Yes. Yalla, yalla. Du droga policit edhe një muj. Mirë, mirë ka puna, mirë ka puna. Op. Yalla, yalla. Da, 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 yalla. Qka je tu po këtu e qyqe? Je marrë. Për me i bo magji sheikut. Edhe ti a? Po, pse edhe ti a? Po, e pse ti burrë? Jo mort, me po bre veti, me më kqyrë mu vetë bareshës. Unë jam ardhë me i bo magji për me dek, se o ka do me ma marrë bareshën burrë. U të ploqin sytë qysh me dek, e çka me bo në pa to? Po sheiku bareshën o ka e don, nuk o ka don ty. Të vroftë Zoti ty, ha? Ti a peshe qysh që më drequne. Je bo si dada Aziz edhe ti, je ndreq fort si holla babës tonë. Qetësi bre? Si fëmija jeni bo? Për që jeni ardhë? Unë jom ardhë me bo magji sheikut me bo për vete. E ti? Edhe unë me bo magji. Mi bo magji? Me bo për vete sheikun a? Jo burrë, me bo magji me dek. A pe sheh si ka do me ma marrë bareshën. Ekzistojnë dy lloj magjia. Njëna është me bo për veti, tjetra është me dek. Myte burrë. Jo, mos e myt. Bëne burrë për mu, se unë po du burrë. Shkoni n'shpi vendosni, se nuk kom kohë me hup me juve. Ngo vllavi jem, ngom, veç një herë ngom, se nëse e bëj unë ato për veti, ai nuk e kqyr bareshën mo. A vendosët? Po burrë vendosim, myte. Që ku doli dekti? Haj, po bone hatri motrës teme. Nashta mos po e hanë fort. Moj që letër. Që ku të ka dalë njëri dekt? Me qitë letër, më mbrohë kjo. Se rrugës kanë me dalë dy qaj të Sharrit. Maje me veti, shtine n'xhep. Edhe vazhdon. E te që kë ke zbukuru, ty atë ka nguth një djalë sot, në të ardhë kënena. Po. Të ka ra n'sysh. Merre qitë letër, që kë ki. Edhe shtine n'xhep. Prej sot e mas mu kërkush nuk mundet me t'ra n'sysh. E faleminderit. Vallaj mre bac, qa po thu me bo, mre? Nuk po di, vallaj. Po di çka me të thonë, atë çka me bo, vetë. Po thom nuk ko mirë me ia dhonë çikën teme Arabit. Valla unë po thom bac, mirë e ki, nuk ka mirë me dhonë çikën Arabit. Hej, çikën, çikën tona? Jo bre bac çikën tem, po çikën tone. Çikën, po ti the, e qa po fol për, për çikë teme? A bre bac, për bareshën bre kam fjallën. Ku? Po nuk është mirë me dhonë Arabit, a bac? Hej, me na kesh me këtë katunin, me na kesh, me na përzi farën. Nuk shkon në bac, Arabijet e qanë, nuk shkojnë, nuk bën me përzi. Me bo, me bo fëmija me Arabin, me orë fëmija të me më thirrë, besnik besi, lak hala, lak, lak hada, lak, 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 kuvete. Vallaj, mirë e ki. Po mirë, pro. Po të lumtë goja, më. Po, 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 po nuk, nuk bon, nuk, po, nuk bon, pro. Nuk bon me, me, me ja dhonë se edhe unë e bona hor, ani tash. Ja, ti ma mirë tani mos me dal, mos me dal jashtë ode hiç, ja. Ja, pasha zotin pa. Ti ma mirë mos me dal jashtë ode hiç, mos me çel derën mo. Mirë shu perdet. Nuk është mirë bac, nuk është mirë bre dreqi bre, hong po ku në erdhën katun bre, bre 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 zoti ja marrëft, he. E po bona nervoz po ta pe vetës po po ta pa dal. Që? Po. Qysh more? Qysh more këta, këta me, me na i marrë qikat? A nive bac? Ha. Se po kam qef me fmishti, as me fol, as kur që hiq, po hajt, qështu më ranë vesh një farë llafi. Çka nive? Pes banese ja kish, ja kish ble në Swiss Construction, Prizren. Pes? Bareshës, po. Prizren 3 aty te kompleksi. S'po tham për gjënë tash apo din, ti e din ma mirë aty, po. Pes banesa bac. Vallaj. Vallaj shumë. Shumë. Ku po i marrin more këta paret? Qysh more bac ku po i marrin? A di bre bac që këta, kur të hinë më la, nuk lahen me ujë po me benzin. Kur të vaditin lula, nuk vaditin me ujë po me benzin. Po i pasha zotin, S'po di, s'po di, s'po di. Me pas konë edhe unë, edhe mu ma kish mush menën, edhe mu më kish ndru, ma kish ndru menën. Mos t'u ka ndru menja edhe ty. Jo, more mu nuk m'u ka ndru menja, nuk më ndrohet, po. Po kom ndru për çikën teme. Mos asaj po i, po i ndrohet menja. Ishalla, bas, ishalla, jo, bas. Ne, po jes po ato. Ishalla, jo, bas, nuk e ndrohet e menja, se vallahin, Zero bo, a, zero. Mu me pas konën në për një me, mu më kish marrë sheiki, kisha hec me tëne, për 5 banesa, Swiss Construction, me njerë, që, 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 që. Oj, unë atje burra. Që, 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 hajde për shi. Hajde. Që, të djali vogël, qeja. Hajde. Prit, që bac, qeja. Prit, unë bre, unë në dy, unë në dy. Hajde që të, jep jam dikun. Rri, hiç mos u bë të Hajde, hajde që të, që të, që të, hajde që të. Hajde mirë se erdhe, mirë se erdhe. A mujtë të këshi. Qa përshë që më su bulë këm kryq? Po bro, a, po më shtru këm kryqin që tre muje këm më shtru. Tash je bo burr. Ma këm shtru botë si këm kryqin. Brava, qën jo. Brava, që kjo? Ja, po s'ke përparu ti. Qa dole ti? Alloj, kur gjo, veç dola qa, hajt pak. S'ka punove sot, a? Ke puna. Kështë sen treja neja, jo a. Alloj, punova i tru pak, që aty kur gjo s'ka tri. As një lëvizje të armikut, krejt në rregull është. Edhe mirë kesh besa. Punova i tru, thash dalë t'ju shoh pak, po. Ani mirë, shumë ki bo. Mirë kesh ti në Bërtonin. Po? Si erdha në Bërtonin? Po mërzita fol. Pse? Pa e posh bre, e posh bre, bareshën të të, të këcy me këtë sheikin këtë në bërë. Qysh? Qysh? Qysh dhe? Që, mos më besofshit, që e këshyrën e për dritare që të... Ku, ku, ka ka bua zërdita, o e disha për që ka bëna e marrë bijat me që kishe i ke, dhe zëti për e vro, ku, ku në unë? Që, që, këshyrën, këshyrën. Të këty, të e dridh belin më zetë. As nuk djege qiko, as nuk dheme, o po e shmajt noq, ujtin tonë të teme. Qysh s'po të vjen marre bre? Me këcy me sheikun këto. Qysh bre çika jeme, na more ftyrën, e, e po të shohin krejt komshitë tu këcy këtu me sheikun. Shumë e vërtetë është, bash ashtu është, qysh, qysh më s'po të vjen marre as një tro? Hem, më ja, ja more ftyrën babës tonë. Qysh tu? Jo veç babës, krejt katunit. Po, krejt. A merr vesh? Po, Me arab, tu, tu, tu këcy. O jo bre bab, veç kesh të jam mësu vallën. Na kem të jam mësu traditat, edhe unë ja spjegova që sho vallja jonë e bukur. Kur që s'kesh të bo? Traditat, Ha, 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 ha. Oh, Të dua. Bob. Po e mirë që ke buka kallamoqit. Edhe pse më tha të dua, punë e madhe. Ai musafir e kem, i mirë është, i edukum, po jo bre jo, unë jam rritë të ndeqan me tradita, me zakonet tona, edhe unë e kom qef bre një djalë shqiptar, një djalë që fol shqip, i anës tonë. Ja, më shfarë. Që e don familja jem, ani... Ku ka në Arabik si buket kallamoqit, po ku gjon bre këse, po ku ka mër me Kosovë s'ka kërkon? Hm, da knaqë shpirti. Hm. O me vlau dhe me që kam une, o, o ty me s'ka ma të mirë katune, o. A mujte? Mirë. Qysh je? Po, po. Po, që e homë të? Ku ta kosha? Op! Gjuma një herë, bre! Se si ka shku atëherë topi aty? Bujtinës, halo se ka pagu fjetje. Jo, jo më që i thëmë me fjalët mia. Pulat e Petritit. Pa, pa, të, pa, e, pa, la, të... Bomba!